çajro nga një herë. Por zotën tashti ulodha? Tashti ulodha. Ja, më than drejtën nga që kisha shumë simpati për të dyve juve. Veçanërisht për mua se jam shkëtrane. Po patjetër. Edhe edhe me kënaqësi, me kënaqësi të madhe pamarrësisht unë isha herët nga Shkodra, po prapë opsioni sa herët trafiku është shumë i rëndom, sidomos në pjesën e fushkrues e deri në Tiranë. Është ajo pjesa, segmenti më i keq ai. Segment shumë i keq. Ai rruga që s'po rregullohet, që s'po rregullohet kur. Po. Shpejtësia ka një limit, s'mund kalosh bile ta them të drejtën. Po të them drejtën sinqerisht, bile të tu kalosh shpejt para kaluar makinat, ndaloi policia. Ndaloi sinqerisht ndaloi, jo, isha me rrypë, çfarë ka në rregull. Pse më buja, i fjalë bukur më ka thënë, më ka me të menja, tam rrugën më ka me të menja të i polici. Ha, të që fa? E thash, pashë zotër i thash, unë më fali thash se jam në mision. Jam drejt për drejt në mision, më thash, edhe prandaj thash, zakonisht nuk e si shpejt. Tha, jo më marrë, tha, sa problem, tha, ti shka, po, kujdes vetën. Po, pa tjetë, kujdes vetën. Kujdes vetën, da. E, kumë, sa i sinqert, e pranoj publikisht që ka shkelur regullat e qarkullimit të rrugor, sot vetëm për reze djeli. Vetëm për banorale. Jo, vetëm për banorale. Shiko, nuk ka asfalt, sepse aty të detyrojnë që ti të shkelësh. Në fakt, a i segment shumë i keq. I fushkrujës edhe ka ndodhur shumë aksidente. Më shumë aksidente është aja rruga, taman rruga vdekes. Ashtu se kanë qujtë. Tani, ju jeni mjeshtër i madhë. Bëjeni një apel se ku i dhije, dhe më thënë. Po i shala po më një gjojnë ministri. Ku i dhije, dhe më thënë. I shala, se po të bajnë rrugën, me qenë se po flasim për këte, po të bajnë rrugën e Laçit, Milotit, me lidhë me Lezhën, me fjalë, dhe ishte një gjash shumë e madhe. Dhe të evitoheshin shumë aksidente, shumë raste vdekesh. Me jam i sigur që edhe po e regulluan, pasaj do i vën tra, do i vën taksa, do i vën ku ke parasysh të pagesat. Vetëm ta regullojnë, vetëm ta regullojnë. Ta regullojnë, se na jena mësura, paguim.